Debatet e tensionet mes konkurentve në shtëpinë Big Brother VIP Kosova nuk kanë të mbaruar. Së fundmi, këngëtarja Linda Alimi dhe Buci kanë debatuar ashpër me njëri tjetrin ku shkaku bën një koment negativ i konkurentit, i cili e quajti atë një këngëtare pa lidhje. Situata degradoi kur konkurenti e ka krahasuar zyuarsinë e Lindës dhe Shipës me dy lop, ndërsa këngëtarja i tha atij që është i gatshëm që të shesë shpirtin dhe të bëjë çdo gjë për 200.000 euro. Nga ana tjetër, Linda nuk e la pa përmendur as situatën kur Buci flirtoi me Santianën duke i prekur të pasmet. Unë e di që ti je në gjendje të bësh çdo gjë për loj, por pse del një njeri dhe po shtron veten në atë mënyrë? Mua më kishte ardhur turp. Un kam argumente, fakte dhe pamje që ti ja ke futur dorën vajzës. Ti je i fejuar dhe me thën vetes që je buri i fejuar dhe më pas i fut duart një tjetre. Është turpi i botës, shprehet ndër të tjera Linda.